Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroj dashur. Sigurisht mirë. Si jeni ju? Mirë, faleminderit. U jam një zonë nga Brusi. Jam në gjendje shumë të keqe emocionale. Pse? Sepse nuk di çfarë them, jam shumë keq, nuk kam asnjë gjë. Nuk paguaj asnjë gjë, kam bukën në shtëpi. Jam në depresion thellë, ju lutem ndihmoni. Mos bëjnë veprim që s'është për të bë, ju lutem. Po pse? Do, jam shumë keq. Po më kërkojnë gjithë borxhet, po i lajë dot, kredit, po i lajë dot, qiran, jam rrugë madhe. Jam shumë keq. Ku jetoni ju zonjë? Mos i ndej fëmijët rrugave, më ndihmoni. Ku jetoni? Në nusi. Mos ja bëj si ajo zonja. Për çfarë zonjë, të lutem, mos përdorim ngjarje të rënda për të paralizuar, të lutem, se jam në ndjeshmëri. Më dëgjo pa. Jo, kam prato, po hajde shikoni vetë se çfarë gjendje jam unë. Unë jam në gjendje shumë të keqe. Dëgjo pak zonjë. Shumë. Unë kam edhe bukën në shtëpi, vaj halli për tjerat. Për çfarë keni nevojë dashur? Për gjithë ndihmoni. Për çfarë? Për çfarë keni nevojë zonjë? Për diçka. Për një qëka që për më kanë zje për jashtë, paguj dhe të qira, të ashtë edhe njësë. Kom shumë borgje, jem gjendje që të kjerë. Apo së jam edhe një, nuk bi që të klasë me leve. Pra keni nevoj për ushime, po themi, për qëfar tjetër? Për gjithë qëka, së kom bukë shpija, ajde kontroloni vetë, ajde shikoni vetë që gjendje jam. Ku jetoni ju, zonjë? Të mbesoni. Ku jetoni ju? Ku jetoni ju? Në? Së ndimo kur kush, asë familja, asë një së mjetë dorë. Qëfar moshe ke? Qëfar moshe? Këmë në Tiranë, këmë lartë në Tiranë që në kërkoj ndimë, këmë shku në bashkinë e Durësit, vetëm për zëjnë, këmë shku ke prefekti, i këmë thënë që kështu e këmë gjendjen. Së më interesonë, sa mu, ku të shkoj unë, ku të përpëtasë, dë shkoj në bashkisë, qëfar moshe keni, jo zoj? Unë jam 58. Me kë jetoni në shtëpi? Unë jetoj vetëm me djali, se më ka vdek bashorti, për da i shkreti, dhe të punoj, ku gje pun, ku zhe. A i mundohet të punoj, po të që të bëj, u kom një pension 80.000 lek, mor më tepër. Ma të edhe vjetë që të bëj me partë, për vuj dyrë mi kanë prej drita, tu i kretë, parta i drita dhe këtu, u të s'ko mund si të paguj. Jetoni me qira? U jetoj me qira, paguj 150.000 lek në mujtë, 4 mujtë që s'paguj. I këmë lutë ati zotit shqisë, ama më ndimosë, së s'kam unë si, nuk kam, s'kam. Më morin telefon ato të kredi, s'kam. Ke marrë dhe kredi? Po ke marrë nga halin, nga i latët, jam e smunë. Më boj një latë që 180.000 lekë, nuk i marrë dhëpë, se s'kam unë si. Këmë gëllë, jam shumë e smunë. Galova vjetë paralizë, këmë në trevë një mujë shqitarë në Tiranë. Edhe dhe këtot, e po në gjendje në time, dhe të më kam mora si lek. Jam shumë gjendje të keqe. Po së besut, hajdi më shikoni vetë, dhe si jam. Edhe të më besoni. Pa tjetër. Gjendje depresive. Vetëm, në lë një numër telefoni, zonë, po të regjia të lutem, dakord?